Mirë dita dhe shumë përshëndetje për gjithë ju të ndruar miq. Jemi edhe sot së bashku si gjithmonë dhe si çdo ditë tjetër në frekuencat e televizionit numër 1 në vend, televizionit 21 dhe kuptohet jemi së bashku për ta nisur episodin më të ri të emisionit tuaj të preferuar të pasdites Pastel. Unë shpresoj që secili prej jush edhe sot keni pasur një ditë bukur, ditë pozitive, gjithë ju të cilët tashmë i keni mbaruar angazhimet tuaja ditore dhe keni gjetur atë vendin dhe cepin e preferuar në ambientin tuaj të shtëpisë, dhe është koha sigurisht që të na ndiqni ne sepse kemi shumë gjëra bukra për të ndarë me ju edhe sot. Gjithë ju të cilët na ndiqni rregullisht, besoj që e keni vretur që kjo javë ka qenë një javë rastësisht ka ndodhur kështu, mirë po ka qenë sikur të ishte e planifikuar për sportin. Ju e dini se sa ne japim rëndësi në fakt sportit në vendin tonë, sepse duam që vërtet ta kthejm fokusin ka sporti dhe të mbështesim gjithmonë sportistët e rinj. Sot jam shumë e lumtur që kemi rastin të prezantojmë një kampione, mirë po kësaj radhe femër, sepse Dje Valoni ishte shoqëruar nga një kampion mashkull në karate, sot kemi një kampione femër, kampione shtetërore, ajo e cila gjithashtu do ta përfaqësoj vendin tonë në kampionatin evropian. Si gjithmonë vjen e shoqëruar nga trajneri i saj, i cili është edhe fajtor për sukseset që ka arritur ajo për një kohë shumë të shkurtër. Ftoi në studio Muarem Imiri, trajneri i klubit të karates Forcas bashkë me Janina Dardishta, kampione shtetërore në karate. Përshëndetje, mirë se vini, kënaqësi t'ju kemi. Përshëndetje Janina, mirë se vjen, kënaqësi t'ju kemi sot. Si kaluat? Si ka qenë dita për ju sot? Si e keni nisur ditën? Mirë, faleminderit. Sot me servitën mëngjes dhe tash në mision të jo dhe besoj që jemi mirë. Disa ditë shoqëruar me shumë suksese, Janina, si kanë qenë për ty këto ditë, sepse e di ja këto medalje të cilat i kemi dhe diplomat i ke arritur për një kohë shumë të shkurtër, kohë rekord. Si kanë qenë këto ditë për ty, si i ke shijuar të me gjithë këto suksese, një nga një? Po, gjatë këtyve kësaj tre jave, ka qenë tre javë të mija me shumë fat, cilët mora shumë vend dhe në Macedoni, po staj mora edhe në Bugari mora vend. Në Bugari mora vendin e tret, ishte një gërë shumë e fort, me 14 shteteve dhe 800 garuazve. Në atë gërë aqë të fort, edhe vendi tret e shpashtu një arritje shumë e madhe. Një arritje shumë e madhe për vendin, donë pa tjetër edhe për ty gjithë sesi. Zotri Muarem, na trego si ka qenë për ty kjo periud, besoj ka qenë një periud shumë intenzive, sepse komplet ajo bara është të ti që ti përgatitësh në mënyrën më të mirë gjithë të karateistët të cilët janë pjesë e klubit të karatejës Forca. Gjithashtu, kampione shtetërore, përveç Janinës që e kemi sot në studio, është edhe një vajzë tjetër e klubit tuaj. Në trego si ka qenë kjo periud për ty, personalisht? Me të vërtetë, kjo periud ka qenë tonë shumë me emocione shumë, për shkak që para kampionatit Maqedonisë morëm pjesë në disa turne si test aktivitete për me qenë më të përgatitur në kampionatin e Maqedonisë. Kështu sikur çka tha dhe kampione Janina, morëm pjesë në Bullgari, ku morëm pjesë mbi 600 garuse, mbi 6 shtete morëm pjesë atje. Janina mori pjesë në atë aktivitet ku morëm pjesë nga Bosna, shumë shtete të fuqishëm pat. Edhe e poste ishte përgatitur dhe pastaj ustojës me medaljen e tret, javën e qka e lamë morë pjesë në Funakoshi Open, një turnin ndërkomtar ku morën pjesë edhe atje mbi 600 garus, ku Janina dule dhe kampione në aktivitet, dhe pa dyshim këtë vikend morën pjesë në kampionatin maqenis për fëmi dhe disa grupe për kadet edhe U21 dhe junior, që edhe Janina në play-off e u shpallë kampione e Maqedonisë dhe murë vizën për kampionatin evropian që do prasojnë në Çeki në Prag. Ashtu, pikërisht kjo është dhe arsyeja pse ne juftuam sot që të kemi fokusin më tepër tek kampionati shtetëror. Janina, më thuaj për ty si ka qenë kjo pjesëmarrja komplet si përvojë dhe pastaj do flasim edhe për pjesëmarrjen që do të jetë këtë vit, më duket në muajin qershor. Po, në qershor. Po, okay. Do na flas një herë për pjesëmarrjen në kampionatin shtetëror. Mora pjesë në kampionatin shtetëror që më bajt në Gostivar, ishte dy ditë. Ditën e parë pata ma pak fatë, mora vendin e dytë, ku pata tre lufta, dy fitore dhe një humbje. Pastaj në ditën tjetër, në play-off, fitova, mora vendin e parë, me tre lufta dhe tre fitore. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, edhe pse është e treta, e katërta herë që jam të bë kampione shtetërore,
dhe shpresoj edhe në të ardhmen të bëhem kampione evropiane, botërore dhe tjetër. Se jo, e ke nisur mbar në fakt. Po dua të di këtë herë kur u shpallë kampione shtetërore, si e kanë pritur familja, si e kanë pritur miqtë të tu, sepse e di që je vlerësuar, pash edhe disa fotografi që ke qenë ftuar edhe te kryetari i komunës, te zotri Ganiu, ku ke marrë besoj një mirënjohje edhe nga ana e atij për sukseset që ka arritur. Më thuaj se cili ka qenë ai feedback-u që e ke marrë reagimet më njëherë pasi u shpallë për disa të herë themi kampione. Po tash, unë për veti kam qenë shumë e gëzume, ama familja jeme, ajra më e gëzume se unë kanë qenë. Si çdo familje, besoj. E duke marrë parasysh që mami është edhe mbështetja jote më e madhe, është gjithandej në çdo garë, apo jo? Po. E shohim në çdo fotografi, është nga ato nëna tifozët të zjarta të fëmijëve. Tifozë dhe është vetë ish karatist dhe ish kampione. Kështu që e di vlerën e sportit. Mjeshtër e karatist dhe ja di vlerën shumë dhe ajo e pret me emocione shumë dhe më shumë ka emocione ajo si prins, kurse edhe unë sikur trener kam emocione, por me vërtet me këto nxënësën e Janina kur ka stërvit karate ka pas 5 vite me gjithë vllajën e vet Jonin, kështu që këtë sukses e kemi pritë shumë derisa të rritën të bën kadet junior, edhe për atë është një kontinuitet shumë stërvitje të mëdha, shumë djersh, shumë punë për këtë ditë që të fitojmë kampionatin e maqinisë dhe të marrim pjesë edhe në kampionatin evropian. Ashtu. E me qenë se përmende që ka nisur shumë e vogël Janina në karate, unë dua që sot të njoftojmë paka shumë me rrugtimin e saj në këtë sport. Kemi edhe disa fotografi shumë të bukura, të cilat i kemi siguruar regjia në çopse mund të më ndihmoj që t'i shohim fotografitë dhe gjithashtu Janina të më tregoj se pse vendosi që në moshë aq të vogël të merret me karate. Ka qenë dëshira jote të themi, ke qenë nga ato vajzat çapkëne që është dashur dikun ta largosh gjithë atë energji që ke pas, si nisi rrugtimi mytë në sportin e karatis? Nisi në kur isha 5 vjeç, kisha vetë dëshirë të shkoja në karate, pasi shikoja filma, scene, apo kupton. Pastaj edhe ka qenë një si tradit brez pas brezi në familjen tonë, si sa treneri, nëna jeme ka qenë një ish karatiste, shoqe trenerit po ashtu, është mbajtja e brezit të dytë, i brezit të zi, dy dan. Ne, unë dhe Joni, vllajim përshkojmë pas hapave të nënës time, dhe motra ime e vogël Vranina, cila është ka brezin e gjithë. A është edhe ajo e kyqur në karate? Ajo përshkojmë pas hapave të mi dhe të Jonit. Bukur, po. Si do i përshkruaj e gjithë këto vite, sa kanë qenë të bukura, sa kanë qenë të vështira, sepse karatea është një sport që ka një teknikë shumë specifike realisht. Si e ke përjetuar ti themi rritjen tënde në këtë sport, sepse ke filluar 5 vjeçare dhe je 15 vjeçare, domethënë është një rrugtim 10 vjeçar, si kanë qenë për ty këto 10 vitet, na tregosh? Kanë qenë shumë të bukura, kam pas eksperjenca të bukura, kam pas edhe të vështira, sepse pa vështirësi, pa mundim, nuk mundesh me mri asgjë sukses. Kanë qenë të bukura me një fjallë, me thamë, dhe qanta kanë qenë, po. Një rrugëtim i sportit i super, pasaj edhe shkollën këto, të gjitha... Bëse shkollën nuk e ke lënë asë një moment? Jo, shkollën, shkolla pa sport, sporti pa shkollë s'ka. Të dhja lidhen shumë gushtë njëra me tjetën, e vërtejt, po. Po duan nga trenerit na e tregoj se si e ke rritur të Janinën sot një kampione, shumë fishtë e vendit tonë, shpresojmë shumë të bëhet edhe kampione evropiane, sepse tashmë për ca muaj do shkojtë nga përfaqësoj edhe në Çeki në qofse nuk gabojme, po do të mbahet gara. Nga fillimi Janinës në Stërvitë ato 5 vjeçë... Si e ke pa Janinën ditën e parë, si e kujton të mi atë njoftimin të me Janinës, sepse ti e një trajner që e zbulon me njerë potencialin. Si sot më kujton të ditë për herë të parë kërë këmë taku, kërë këmë Stërvitin e parë, me të vërtetës, si thënë, u fut në zemër. Edhe kisha shumë besim të kjo dhe shumë kam qenë optimist, një ditë do arri qëllimin. Dhe kisë sukses në këtë në kampionat, besot që ato 10 vite që ka i këmë posë në sekret, mbrena në shpirtë, atë ditë u shpalosën dhe me të vërtetë pata emocionet më dhoja shumë. Dhe por tash vullneti më ka shtu edhe ende ma shumë për me stërvit Janinën, se tash një sunojmë kampionatin balkanik, evropian dhe pse edhe jo ma lartë, dhe tash besoj që Janina duhet me kuptu se tash duhet stërvitje ma shumë, sidomos edhe unë, që stërvitje me shumë që rrugës evropiane më së ndalmi. E tani të më tregoj për stërvitjet, je gati fillimisht psikikisht për kampionatin evropian që do të mbahet në muajin qershor, ka nisur tashmë përgatitjet, e ke parasysh që tash duhet ta sfidosh veten shumë më tepër sepse i kalon kufin dhe po merr pjesë në një kampionat evropian që është shumë më i madh se një kampionat qytetror. Si ka nisur përgatitjet për ty, sa je gati? Jam
është shumë e përgatitur edhe psiqikisht edhe fizikisht, po tash duhet halo ma shumë të ushtroj deri atë ditë që do nisem, domethënë. Sepse këto garat shtetërore kanë qenë garat lehta, të forta, po kupton, kanë qenë edhe të vështira pak. Por kampionati evropian është një tjetër nivel, është tjetër asë kështu, edhe tash do të përgatitemi, do të shkojmë trening për çdo ditë. Është pak vështirë, po tash do të ballafaqohem që të mbri sukses. E vërtet, duhet i menaxhosh të dyja, shkollën, ushtrimet njëkohësisht, po trajnerit na tregoj çfarë ka më tepër përgatitje në fakt kur flasim për një kampionat evropian, duhet jem pak më intenzive ushtrimet, si realizohet komplet përgatitja? Patjetër se po, për kampionatin evropian duhet në nga 2 stërvite deri në 3 stërvite në ditë. Aty duhet të mjaft intensive. Intensive shumë se me vërtet është një konkurrencë shumë e madhe dhe shumë e fuqishme se nuk vjen deri shumë shpejt në atë sukses, duhet patjetër të punojmë shumë, të ushtrojmë shumë, edhe duhet një sportist kur merr rrugën, merr pjesë në kampionatin evropian, duhet kujdeset edhe për ushqimin, sidomos edhe për gjumin, që distancohet pak prej disa punëve tjera që përkushtohet në këtë kampionat evropian, se me të vërtet nëse stërvitimi edhe ushqimi edhe gjumin nuk e ka në regull, me të vërtet njëna pa tjetër nuk mundet. Shumë punë duhet, shumë sakrific, shumë djerë, shumë mund duhet që deri sa të arrim, deri të suksesi. Po përveç përgatitjes profesionale, që pa diskutim është në duar tua, ju e bëni këtë pjesë, e jepni ju, nga nga tjetër më intereson të di, kur merë një pjesë në përkampionate evropiane, balkanike, sa keni mbështetje financiare, sepse sigurisht se cila pjesëmarje ka një kosto, apo jo, sidomos kur merë pjesë në një kampionate evropian, sa klubi juaj është i finansuar, është i mbështetur? Nga nga finansat është pak problematik e punë se gjdo kampionat edhe aktivitetet, garat, ndërkomtar dhe shtetrojt që ka kemi këtu, të në është gjithë shka me pagis. Sido mos edhe kampionatet evropiane dhe gjithë shka që ka është ndërkomtare, është me pagis dhe sa institucionet, sido mos komunet që a irit në mbështes asa komunësi, po asa na do të neve nuk në mjafton, se nuk është, këtë kjo sport është individual. Dhe për kampionatën evropian, ne kemi që 2 sportistë për me marë pjesë atje, është Berna Bekiri, U21, minus 68 kg ku do të marë pjesë, po ashtu edhe Janina Dardishta, kurse... Të nënë të dyja duhet i bulon shpenzimet individualisht, apo jo? Po, kemi edhe... Këtë vikend morëm pjesë edhe 5-6 sportistë fëmi, ku ato fitun edhe ato medale, vëndet e para, dyta dhe ato mërën vizë për me mërë pjesë kampionatin balkanik, sidomos që jemi një klub, një ekip që ka me të vërtet numëron bitë 30 garus, sportis, që ka janë kitë mërën pjesë në përgara. Si është edhe Jelda Emeli, është Dorata, Mehmeti, Mirushja, me dhënë shumë Sue Veseli, gjithë ato janë pjesë marës në balkaniket, në kampionatin balkanike dhe ndërkomtore. Edhe për me mbajtë këto me të vërtet duhet një kosto shumë e madhe, por ne nuk kemi në agjende për mi më gjëkto, edhe më shumë që a kujdesën për to sportistë janë prindërit. A duhet të apojmë tani një thirje për gjitha ta të cilët përna ndjekin qofshin ato përfaqësues të institucioneve, kushdo që po e ndjek të epizod ndoshta, që të apojmë një thirje publike, që të mbështetet pak më tepër klubi Karatez Forca, duke marë parasysh që ka një numër shumë të madh të sportistëve të cilët duhet përfaqësuar në përkampionate jashtë vendit tonë, dhe të gjitha këto ka një kosto dhe të gjitha këto gara janë të kushtueshme, apo jo? Ki klub ekziston që 20 vite dhe besot që kemi mbi 20 medale balkanike. Kemi kampionat balkanik në 2 disciplina, 4 dhe në komite shumë medale ndërkomtare dhe sidomos çdo klub, çdo sportist i duhet përkraje finansarë dhe mbështetje, po është edhe klubi im, unë nuk i dalë gjithë ekipet, kam dëshirë çdo sportist të merë pjesë në përgara ndërkomtare. Një sportist që nëse stërvitet shumë edhe nuk merë pjesë në për aktivitetet ndryshme, a i sportist nuk mund të zbulon vetë vetën, kështu që sa ma shumë aktivitetet, sa ma shumë gara, ashtë ma mirë ashtë edhe për sportistin, edhe deri sa ta rime edhe suksesin.
Janina, duke marrë parasysh që ti e ke traditë familjare, do thotë ti e rritur në fakt dhe je edukuar me frymë sportive temi. Je ndjen ndonjëherë gjykuar sepse shumë shpesh sporti karates konsiderohet si sport pak më maskullor, sport më luftarak. E ke ndjerë këtë paragjykimin që të kanë thënë shoqëria, çfarë po merr, çfarë kërkon ti në karate, ti je vajzë kështu me radhë? Apo ndoshta ka ndikuar shumë mirë ajo edukata familjare që e ke marrë dhe nuk ka ndikuar temi ato fjalët anash që ke mund ti marrësh rrugës nga garepi? Kam pas gjykime, më shumë pi anës maskullore. Çfarë kanë thënë meshkujt? Tash i ka pasën edhe hajgare, ka pasën edhe gjykime, ka pasën më shumë, po ato nuk ndikojnë asgjë në mua dhe në familjen time, sepse ne jemi mësu, dhe më thëmë brezbarës brezgjit, që dhe thashë shkoj kjo karateja, unë krenohem që jam një karatiste, jam një kampione. Dhe për gjitha ta meshku që të kanë thënë ashtu, dhe më thënë sot po flisni me një kampione, disa herë me ratë kampione shtetrore. Po. Dua gjithashtu të më flasësh pak edhe për përvojat e tua jashtë vendit, për garat, cila do i konsiderojë si ato garat më të rëndësishme në të cilat ti ke marrë pjesë dhe ke shkëlqyer, temi e ke dhënë më të mirë nga vetja. Dhe je ndarë e kënaqur, sepse di që jo në çdo garë ndahesh e kënaqur gjithmonë. Kështu që cilat do i konsiderojë si ato eksperiencat më të veçanta tuat? Po kam qenë në shumë gara, prej e vogël, kam shku në jashtëtit, si përshimbo garat balkanike, aty ka morë pjesë, por kisha një konkurencë shumë të fort dhe nuk pa ta fatë aty. Kam qenë në plotja shtetit, nuk arin t'i dalosh në dështë ato më të veçantë. Shumë ka pasën, po edhe dë njerë jam këthy, me fatë, dë njerë pa fatë, ama është eksperiencën. Sigurisht sporti i tillë është, jo në çdo garë do triumfosh gjithmonë, por që besoj edhe ndonjëherë edhe disfata të jep ashtu stimulim për të përgatitur më mirë herën tjetër. Trajner, mund të na thuash tani për garat e ardhshme që po vijojnë, më duket se gjatë kësaj fundjave do niseni për në Shqipëri. Mund të tregojmë se për çfarë gara bëhet fjalë? Këtë muaj me të vërtetë kemi pasur ngjeshur, kemi pasur garë edhe në Maltëzinë në Ulqin, po s'en morëm pjesë për shkak që se kishmi aktivitetin këtu në Shkup. Këtë vikend do të shkojmë në Shqipëri, në Kamza Open, është një turnir ndërkombëtar ku do të marrim pjesë Malizi, Shqipëria, Kosova, nga Maqedonia dhe diaspora. Kështu që në të shtunën u them për kampionatin ndërkombëtar në Shqipëri. Pastaj sa sportist nga klubi i karate sporta do jenë përfaqësues në këtë gare? Po, dhe sportist do të marrin pjesë atje. Pastaj si kthehemi, kemi disa gara këtu në Maqedoni e pastaj do të kthehemi të stërvitjes shumë serios për me marrë pjesë në kampionatin evropian, kështu që edhe në qershor e kemi edhe kupën botërore që do të marrë në Poreç të Kroacisë, kështu që kemi dy aktivitete të fuqishme. Pra që nga një vit shumë i ngjeshura, me shumë gara, me shumë aktivitete. Me të vërtetë tash edhe sportista kanë fat se pandemia na ka lodhë shumë, e tash edhe unë edhe sportistët e mi kanë vullnet për aktivitetet ndryshme, edhe kështu që vullnetje dhe puna e palodhshme nuk ju mungon, në shoka ka një atmosferë pozitive që i dojnë të vinë stërvitën, kështu është vetë prisë në... Besoj ka munguar kjo jetë aktive. Shumë se gjdo vikend, sigur tash, sigur që ka ndëgjum këtë muj, kemi pas shumë aktivitete për para, dhe për njëherë në kone pandemisë u shuk. Tash, me të vërtet, jemi krenarë që u qesu pak situatë, nga pandemia dhe do fillojmë me stërvitje dhe dhe në fund vite besoj që kemi shumë aktivitetet ndryshme dhe besoj që këtë vit do të mbyllim me shumë sukses. Edhe ne shpresojmë shumë. Tani do t'i kthejmë edhe njerë Janinës, t'u drejtojmë ndoshta gjithë atyre të cilët po na ndjekin, të na tregosh cilat janë ato të mira të cilat i konsideron që i ke përfituar nga karatea, përveç medaljeve, sukseseve, garave të ndryshme e kështu me radhë, cilat i konsideron ato benefitet dhe avantazhet të cilat ti i ke marrë nga ky sport? Një këshill që më kanë dhënë para se me hinë karate, ka qenë që të mire me dhe një sport, është karate, është not, është qërë do kuvë që tjetë, të mire me dhe një sport, se tash rinja sotit rina për shpina, për telefona dhe nuk miren me asgjë, edhe këtë këshill tash unë e pjaujep edhe për indërve që kanë fmi moshën time, moshën edhe pak matë madhe se unë, ose matë vogël, që në t'i qojnë fëmit e tyre në për sporte, në qëfar dolloj sporte, vetëm në të miren me diqka, që mos të rinë tankohën vetëm në për telefona, të miren me diqka. Benefite ka pas shumë, kam su
ka mësu durimin, dhe këtë vetë mbrojtjen. Dhe jam shumë e lumtur. Janë dy faktor shumë të rëndësishëm për të arritur suksesin. Po, dhe jam shumë e lumtur që edhe nëna ime, familja ime, konkretisht ti përmendi gjyshin, dajën dhe tezën, që kanë qenë gjithmonë pas meje, çdo haptimin, por edhe treneri im i palodhshëm që ka qenë gjithmonë pas meje, edhe nëna ime po ashtu. Ju falemderojm shumë atyve që më kanë shtin këtë sport në karate, edhe jam vetë lumtur që jam në karate sepse më kam shumë sende në dietë, si thash durimin, plot sende tjera, plot benefite ka pas karateja. Ne shpresojmë të ketë edhe shumë nëna të tilla si nëna Janinës, që të kemi edhe më tepër kampione femra, jo vetëm në sportin e karates, po edhe në shumë sporte të tjera. Pajtohesh? Po, pajtohem. Okej, mirë, po tash e dim që ka ndryshuar gjërat, po i shohim prindrit shumë aktiv, vinin, mbështesin fëmijët në përgara, vinë edhe zakonisht edhe në për stërvitje, apo jo? Tash, si e shek këtë pjesë, mbështetjen e prindrit që bëjnë? Është formu nga vitit 2000 dhe gjenerata e parë që ka qenë... Ke pa atë shumë prindër, kerit atë shumë gjenerata. Gjenerata parë që ka qenë, ke qenë edhe ju. Po. Që keni marë pjesë, keni ushtru karate dhe ke qenë medaliste shumë, ke qenë këni kampione shumë e mirë. Edhe atërë, në fillim, s'kom pas përkraje shumë nga prindërit. Po të tash kone e fundit, kur klubi Forca mërë një hoftë madhë, boni suksese shumë, edhe shumë gjenerata ku më kalu, tash është interesimi prindve pak ma e madhë, dhe jam i lumtur se tash ka të interesim të prindve shumë, se pa prindërit nuk mundem unë. Duhet me qenë, unë e thama të treshin, duhet me qenë trener, sportist edhe prind. Njani nëse më ngon këtu, me të vërtet e është vëshërsi, kurse në të klubi jonë e kemi atë treshin, si them, unë prind, trener dhe sportist, dhe se do njerë, thojme që e sikur fillojmë, Janina ka fillu nga 5 vite dhe lodhe të stërvit. Kur më rinë 13-14 vjeqe dhe vjen atë konë që ku thotë mjaftë mo. Aty është prindi që i duhet të stimo. Aty është momenti, besoj momenti kulminant ku duhet të ketë mbështetjen e prindrit që mos të ndalet. Se përsa jo mosha ku edhe sigurisht rritesh edhe ke dyshime, nuk e di në qofë se po të pëlqen kjo gjë që po e bën, apo ke preferenca tjera. Aty është prindrit se ato nëse në atë mosh nuk e ko prindin, a i dështon e fmi. Edhe shumë fmi kanë dështu. Kurse besot që unë jam shumë i lumë të rëta se prindë e dojnë kjo sport, shifët në klub një atmosferë shumë ngroft edhe gjdo stërvitje, gjder prindë marim pjesë në stërvitje. Pa më pas ish është dimër, a verë, është ftofti malë ku stërvitje me ne, por prindë janë aktive në palestër. Edhe kur me të vërtet edhe në aktivitetet ndryshme nga ara, kur shkojmë edhe në palestër, e kemi atë ngrohtësinë e prindve, sportistëve dhe si trener. Diçka shumë e bukur në fakt që po e dëgjojmë tani. E me qenë se folëm ne për këtë moshën pak më kritike, në këtë moshë është pikrisht edhe Janina. Janina, më thuaj, e she karaten me aq pasion sa e ke parë edhe para 5 vitesh, do me thënë, me ndonë që do të vazhdosh kaq fuqishëm sa e ke pasur këto vitet e fundit? Ka ndryshuar diçka mosha tek ambicia, tek dëshira dhe pasioni për karaten, ose jo? E ka rritur, ose e ka zvogluar? Po, tash, sa po e folëm me trenerin tim duke ardhur, po folëm tash për këtë moshën kritike, se edhe unë jam në atë moshë që disa nga shumë shtetë. E si do mos vajzat, kur janë 15-16-17, tërhiqen nga sporti. Janë tërhiqen nga sporti, jo veç karaten, në përplot sporte tjera, por unë me gjithat bështetje të familjës time dhe të trenirit tim, me gjithat të suksese gjatë këtyre 10 viteve, nuk mendoj të tërhiqem kur nga karatja. Mendoj të vazhdoj deri sa të mundem, deri sa të kem të fuqi, dhe pashtu mendoj kur të rritem edhe pak, që të hap një... të bojmë trenere dhe onë. Të përsh konkurent trenere? Bojmë një trenere, me vlaun tim. Këtë desha të të pyesun ku eshe vetën pas 5 vitesh, po duke që po eshe vetën me një klub në ndinë në si trajnere e karates. Bukur, okej, me shumë ambicje. Trajnere, si eshe këtë qështjene e konkurencës? Konkurencëm mështit, po ne pak ma shumë. E, vërtit. Por, për mu është dhimbje ma dhe shumë, kur sportistët e mi nuk do vazhdojnë. Kur e ndalon, gjithë ke investim nga 5 vite deri ato 20-22 vjeqën, vite kur ndërpret, me të vërtet është dhime, kurse vjen koha mbyllet karjera, senior, urem që në senior të kete suksese, në basa soj nuk është mirë
ndërpresin, se karate është artë, mundet që e mbëllë tjetë një trener e mirë, mundet tjetë një sportist e mirë, mundet me qenë një me hapë një klubë, pasaj nëse mundet tjetë edhe refere për në karate, mundet të vazhdoj me këtë, të më thonë duhet me qenë jetë karate, jo ndërpresë. Edhe besoj që të Janina kam këtë besim, edhe të shumë sportiste tjerë që kam këtë besim, që një ditë në klubi Forza nuk do tjetë me këtë klubë, një klubë që ka unë jam vetëm trener, du të arrije deri në 10 klube. Forca të ndahet në shumë klube. Në shumë klube edhe më gjarë, edhe më gjarë se atërë do t'jemi më të fuqishë, më të forë dhe unë do t'jemi krenarë. Nëse unë nuk arrije sportistët e minë të ardhme, në t'jenë të rashqim të ardhme, të forcës, atër unë asë kom bazë gjë. E vërtet, pajtojmë me këtë mesaj të bukur, ne në fakte përmbyllim këtë bisedë, duke ju dëshiruar shumë suksese, shpresojmë të na ktheheni me medalje edhe nga kampionati evropian, edhe nga garat të cilat i keni në ndërkohë deri në qershor. Faleminderit shumë Janina, shumë suksese, shpresojmë shumë shpejt ta marrësh edhe titullin kampione evropiane dhe të jesh sërish në studio me ne. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi ime në këtë shtëpi që shpalosim rezultatet. Faleminderit nga ju shumë. Dhe besoj që në të ardhmen do t'ju gëzojmë edhe me sukseset tjera. Faleminderit shumë. Ne tani, miq dashur, është koha që të ndjekim vetëm pak minuta marketing, sepse në pjesën e dytë do kemi një kronikë shumë interesante, të cilën do ta ndjekim së bashku, kështu që mos u largoni nga ekrani televizionit 21.